There is a certain truth in that, because today government of Serbia is existing basically on this image of toughness, of struggle for independence of Serbia in its own. Ka një farë të vërtetë këtu, sepse qeveria e sotme e Serbisë ekziston kryesisht nga imazhi i ashpërsisë, i përpjekjes për pavarësie e Serbisë në territorin e saj të vjetër. Nuk do ta njohim kur Kosovën e kështu me radh. Nga ana tjetër, është e dukshme që s'është politike qëndrueshme. Duhet të kesh marrëdhënie të mira me Perëndimin, sepse Perëndimi është burimi i madh i tregtisë ndërkombëtare me radh. Fundja është mbështetje financiare. Pra tani kjo është një mënyrë logjike se si po ecin gjërat. Kurti s'mund të heqë dorë nga sovraniteti i tij i Kosovës në veri. Vuçiç s'mund të heqë dorë nga imazhi që është mbrojtës i serbëve kudo që janë. Dhe kështu ndodh kjo. Sigurisht ata tre policët janë efekt anësor. Është një incident shumë i mirëpritur sepse nuk u lëndua njëri. Nuk u lëndua njëri, kjo është e rëndësishme. Nuk u lëndua njëri, u arrestuan, pra policia serbe arrestoi tre antarë të policisë së Kosovës dhe shteti serb. Është më i fortë se shteti kosovar sepse mund të arrestojnë policët e tyre. Ata s'mund t'i arrestojnë policët tanë. Kjo është një logjik shumë e varfër, por po funksionon në botën e Vuçiç. Kjo po ndodh, asgjë më shumë e as më pak. We Serbian state are stronger than Kosovo state, because we can arrest their policemen and they cannot arrest our policemen. So that is very basic logic, but it's functioning among Vučić's voters. And that is basically what is going on. Nothing more, nothing less.